Zgjidhja e hoxhallarëve të Shqipërisë. فاشراقت نفسي بنور من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد تجيث فالدريبة أبر الله عز وجل فاشا لبكيمي جوشن بتدرقور نتي محمد عليه الصلاة والسلام dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, ky është mësimi i parë i një zinxhiri temash në të cilët do flasim rreth shenjave të kiametit. Në sa pjesë ndahen shenjat e kiametit? Dhe a ka ndodhur disa prej tyre? Dhe sa pritet që të ndodhin? Por se para se të futem në shenjat e kiametit, desha të bëj një fyrje të shkurtër rreth këtyre shenjave dhe rrit ditës e gjykimit. Allahu Azza wa Jall e ka krijuar botën si vend qëndrim për njeriu dhe duke pajisur këtë me çdo gjë të nevojshme dhe të përshtatshme që i nevojitet njeriu në këtë botë, që ai të kalojë sa një jetë sa më të rahatshme. Por gjithashtu duhet të dimë që Allahu Azza wa Jall këtë vend qëndrim nuk e ka bërë të përhershëm për krijesat e tij, por si një stacion apo si një vend pushim të pjesëshëm, pas të cilit njeriu do të vazhdoj rrugën e tij të gjatë për në botën e ardhshme apo në botën e ahiretit. Duke qenë se njeriu është i lidhur shumë me jetën e kësaj bote, me materializmin, me materien, dhe shpesh herë ai e humb apo hutohet dhe harron destinacionin në për të cilin është nisur, Allahu Azza wa Jall i ka treguar dhe i ka shpallur me gjuhën në profetit ti, gjithashtu dhe në Kur'anin familjar, disa shenja të cilat tregojnë për afrimin e kiametit, për afrimin e kohës në të cilat të bëhet llogaria e madhe, në të cilën njeriu do të japi llogari për çfarë ka kryer në këtë botë. Allahu Azza wa Jall thot në surën An'am në ajetin 158: "Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim." هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنهم منتظرون الله عز وجل خطنا نبت سورة ونبت آيات أما سيان بابا تدوكي بيتور pas tyre fakteve që ne kemi treguar atyre, vetëm se t'u vinë me lajkët, pra që t'i marrë shpirtin, t'u vinë Zoti i tyre, apo t'u vinë disa nga shenjat e Zotit tëndë. Atë ditë pra, kur të vinë disa shenjat e Zotit tëndë, njeriu nuk do t'i vlejë besimin në qofë se nuk ka besuar më parë, ose nuk ka bërë punë të mira në besimin e ti. Thuaj, pritni dhe jemi ne jemi duke pritur. Komentuesit të Kur'anit në këtë pjesë, të ajetit, ku thotë Allahu Azza wa Jall, atë ditë kur të vinë disa shenja, disa nga shenjat e Zotit tënd, askush nuk do t'i vlejë besimi i ti në qofë se nuk ka besuar më parë. Komentuesit të Kur'anit në këtë pjesë thonë që këto shenja janë shenjat e kiametit, janë shenjat që lajmërojnë për afrimin e kiametit, pra shenjat të cilat tregojnë që po vjen kiameti, dhe të bëhet llogaria e madhe për Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu kjo tregohet shumë hadithe të sakta nga profeti alayhi salatu wasalam, ku ndër këto hadithe ai thotë: "La taqum as-sa'a hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha." Nuk do të bëhet kiameti derisa të lindë dielli nga perëndimi. Atëherë, para se të flasim me vështirësi rreth këtyre shenjave të kiametit, në sa pjesë ndahen ato dhe se sa për tyre ka ndalë, sa për tyre që ndalën, më parë, fillimisht pra, doja të flisja rrëth ditës e gjykimit në mënyrë të shkurtuar. Besimin e ditë në gjykimit është kusht themelor i besimit islam, pra të qenë një musliman
pra të qesh që t'jesh musliman, tu të besoj që ditë në gjukimit, në ditën ku t'jepit logaria në malë prapë Allah dhe Azawajal. Mesimin e detajet e kësaj dite dhe në shenjat të cilat e mërojmë afrimin e kësaj dite, gjithashtu është diçka pa logjikshme. Në kuptimin pra, mendje njëriut nuk e përsepton dotës dhe ka nevoj për ndihmën e shpallës, pra për argumentet qarta nga Kur'ani dhe nga suneti profetit Alehi Sratu Rusalam. Për vetër në cilë të kësaj dite, Allah dhe Azawajal e ka përmendur shpesh herë në Kur'ani në familartë. Krah për krah, bile krah për krah dhe me besimin në të, në besimin të Allah Azawajal. Allah Azawajal thotë në Kur'ani fisnik, lejse në birra në të wallu vëgjuhakum qibële në shriti vë l-maghrib, walakin në birra në ama në billahi vë l-jaun l-akhir. Nuk është mirësia e gjitha pra mirësia që ju të ktheni fytyrat e juaja nga lindja apo nga perëndimi. Por mirësia e vërtet, ajo e rëndësishme pra, është që të besoni Allahun Azza wa Jall dhe të besoni ditën e gjykimit. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall në surën Talaq thotë: "Dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Kështu këshillohet ai i cili beson tek Allahu Azza wa Jall dhe në ditën e fundit, pra në ditën e gjykimit. Gjithashtu Allah, profeti alayhi salatu wasalam, e ka përmendur ditën e gjykimit në shumë hadithe të tij. Ndoshta hadithi i cili është më i goditur për temën e sotme, pra për temën që tregon për ditën e gjykimit dhe për shenjat e saj, është hadithi që njihet shumë mirë për ju, hadithi i Xhibrilit. Hadithi i cili tregon që një ditë një burrë shkoi tek profeti alayhi salatu wasalam me rrobat të bardha dhe askush të transmitusi një hadithit, një për tyre është Omerit, një për tyre është Ebu Hurere, e tjera tjera, se ka shumë rivajete për hadith, i cilë transmitohet ke Bukhariu dhe Muslimi, dhe të askush për nesh nuk i njitë, por se nuk e shikonim, nuk shikonim të këtë burë shenja plodhës dhe shenja së fejë, ultimi. Pra, se në qovë se të ishte ultar, dhe të ishte i raskapitur, apo të ishte i plurosur në rrobat e tij. Pra, çka se nuk ishte këto shenja, pra ishte në rrobat pasra të bardha, gjithashtu askush për nesh nuk e njihte. Pra nuk ishte askush, nuk ishte asnjë për, nuk ky pra nuk i përkiste vend ku ne jeton, sot transmetuesi i hadithit. Ai ul te profeti alayhi salatu wasalam gjunj me gjunj. Pra pran, përballë profetit alayhi salatu wasalam. I vendosi dy duart ke kofshët e profetit alayhi salatu wasalam, gjunjë të profetit alayhi salatu wasalam. Dhe pyeti profetin alayhi salatu wasalam rreth islamit, e pyeti rreth besimit, imanit. Ndër të tjera çfarë pyeti profeti alayhi salatu wasalam? E pyeti rreth kiametit, kur bëhet kiameti? Profeti alayhi salatu wasalam i thënë përgjigjen dhe thotë: "Men mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il." Ai që pyetet, pra un nuk di më shumë sa pyetsi, pra se ti. Un dhe ti jemi një lloj, nuk di pra rreth kiametit se kur të ndodh. Dhe profeti gjithashtu më pas e lajmëron Xhibrilin alayhi salatu wasalam që kiameti do të bëhet kur të dalin këto shenja, tregoni sa për shenjat e kiametit. Krahas argumenteve të Kur'anit dhe të haditheve të lartë përmendura, gjithashtu logjika e pasur e njeriu e udhëzon tek besimi këtë ditë e gjykimit. Besimi në ditën e gjykimit tregon për fuqinë absolute të Allahut Azza wa Jalla, i cili ka kryer çdo gjë dhe pasi të bëhet dita e gjykimit pra, do të ringjallë një herë njerëzit në barrat e tyre për t'i marrë në llogari për veprat që kanë kryer në këtë botë. Nëse nuk do të ekzistonte ajo ditë, atëherë urdhrat, ndalesat, këshillat dhe udhëzimet e Allahut Azza wa Jalla nuk do kishin asnjë lloj vlere, nuk do të kishin kuptim. Gjithashtu, argument tjetër logjik që tregon për ditën e gjykimit është që veprimet e Allahut Azza wa Jalla janë të cilësuara me urtësi. Pra çdo gjë që Allahu Azza wa Jalla vepron, çdo gjë që krijon, çdo gjë që bën, e bën me një urtësi dhe me qëllim që ka me këto veprime. Pra në si quhet në gjuhën arabe me hikme. Në qoftë se nuk do të ishte krijuar njerëzve, vetëm se lindja e tyre, ushqimi apo dhe më pas kthimi i tyre në dhe, atëherë dhe pa u kthyer edhe një herë pra në jetën e kësaj bote, atëherë ky krijim nuk do të ishte
vetëm se shqis duhet në duhet në arabe, abethan, do t'ishte i kotë, do t'ishte i pakuptimit, do t'ishte si shembulli i atë cilit ndërton në ndërtes vetëm me qëllim që ta shkatorojnë për pas se ka ndërtuar. Allahu Azza wa Jall, gjithashtu në Kur'an disni thotë, Em hasib e ledhina gjitharahu se i ati, e ne gjaalahum ke ledhina amen u amenu salihat, se wa amma hja u muhamatuhun, sa amma hikumun. Allahu Azza wa Jall, Suran al-Gjathia, në ajet 21 thotë, A mos me nduan atat zide dhe kruan pun të qia, se jetën e tyre dhe vdekin e tyre dhe t'i bëjmë të barabartë, ma atatët cilët besuan dhe bëm pun të mjëra, sa i shëntuar është gjykimi tyre. Pra, kusë si nuk mund tjetë të barabartë, ata që kanë bëm pun të mjëra dhe ata që nuk ka përkruan mjëra. Logika pasë nuk barazon dhe mjetë aji që është vepër mjërë dhe aji që nuk është vepër mjërë. Dhe po të shohim në jetën e dunjas, shpeshherë këto dy gjëra barazohen. Pra në mirësi, pra shohim që ndaqë ai i cili është devotshëm, ai i cili është punë mirë, me sjellje mirë, dhe qoftë ai tjetri që nuk sillet mirë, nuk është devotshëm, nuk beson në Allahun Azza wa Jall, ndonjëherë barazohen tek disa gjëra, tek disa mirësi të kësaj bote, pra si në pasuri, si edhe në shëndet. Po mos ishte jeta ose dita e gjykimit, ku do të dallohen besimtarët e vërtetë, ku do të dallohen njerëzit e devotshëm, njerëzit e mirë nga ato të padrejtët, pra do të ishte dita e gjykimit, ajo e cila do të ndaj ndërmjet dy grupeve, do të ndaj për të japur mirësinë që i takojnë grupit të parë, pra grupit që kanë sjellë mirë, të cilët kanë pasur përtytje dhe moral të lartë, ndaj të tjerë. Nga parimet tona të besimit islam është që Allahu Azza wa Jall është i drejtë, pra nuk i bën padrejtësi askujt. Bile ne mund themi që çdo drejtësi që bëhet në dunja, në jetën e kësaj bote, çdo drejtësi, burimi kryesor ka tek Allahu Azza wa Jall. Sepse Allahu Azza wa Jall çdo punë, çdo veprim që e bën në bazë të drejtësisë. Përderisa Allahu Azza wa Jall është i drejtë dhe veprimet e tij gjithmonë si sohen me drejtësi, atëherë, a i gjithashtu e kërkon drejtësin edhe në njerëzit. Kjo të regohet fara qarë, në një hadith kutësi, ku Allahu Azza wa Jall thot, Ja ibadi, inni harram të dhulma ala nefsi, wa gjaan të rubejnëku mu harraman, felatë dhalema. O Robert e mi, unë një bëra për drejtësi, një bëra e ndalova vetës time, dhe bëra të ndaluar në mjetë jushë, pra ndaj ju mos i bëni për drejtësi, njëri tjetërit. Shohim në të botë, në jetën e kësaj bote që ne jetojmë, shohim që bëhen shumë padrejtësi. Dhe në shumicën e rasteve, atij që i bëhet e padrejtë, pra i bëhet padrejtësia, nuk e merr hakun e tij. Nuk e merr atë që e meriton. Dhe ndron jetë dhe i padrejti gjithashtu, ai që bën padrejtësi, ai zullumqari, kriminali, jo vetëm që nuk merr atë që meriton, por se shohin shpesh herë që qarkullon në lëvizit lirë në të botë. Pra këtë gjë, Allah Azza wa Jall ka vendosur një ditë në të cilën çdo person do të marrë atë që meriton, në të cilën do të kthehet drejtësia në vendin e duhur. Në qoftë se do të besojmë që Allah Azza wa Jall është i drejtë, detyrimisht do të besojmë tek dita e gjykimit ku çdo drejtësi do të kthehet në vendin e saj. Dhe në të kundër, në qoftë se ne nuk do të besojmë në ditën e gjykimit, atëherë nuk do të besojmë që Allahu Azza wa Jall është i drejtë dhe njëkohësisht themi që Allahu do të jetë i padrejtë, pra i bën padrejtësi askujt. Wa hasha lillahi an yakuna zalima. Dhe pra lart metave është Allahu Azza wa Jall që të cilësohet në padrejtësi. Allahu Azza wa Jall thotë në Kur'an i fisnik: "Wa la tahsabanna Allaha ghafilan 'amma ya'malu adh-dhalimun." Mos e mendoni se Zoti është i pakujdesshëm ndaj asaj që veprojnë zullumqtarët. Inna ma yu'akhirukum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Vërtet Allahu Azza wa Jall i lë pra pa drejtët në një ditë i vënon pra deri ata, i vënon ata pra derisa të vijë një ditë në të cilën sytë e tyre do të shtangen në ditën e gjykimit. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall thotë në Kur'anin e Kerim në surën
القلم 35-36 أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أدو تبين كريمينيلت سيد تبارا بارت بسيطار المسلمات أبرا تجي أندرزور الله عز وجل شكار شفارش نيوفت الله عز وجل سيجي كوني كشتر Atëherë kthehemi edhe një herë tek dita e gjykimit. Koha se kur ndodh dita e gjykimit ose kiameti pra, është e fshehtë. Askush nuk e di veç Allahu Azza wa Jalla. Ashtu siç tregohet në shumë ajete dhe hadithe profetike. Këtë kohë nuk e di askush, as profeti Muhammed alayhi salatu wasalam. Bashka sa është krijesa më e mirë që ka krijuar Allahu Azza wa Jalla. Bashka sa është krijesa më e mirë që ka parë ndonjëherë sytë njerëzve. Gjithashtu, ditën e kiametit, se kur do të ndodhë nuk e ti asfa dhe ndoj një melek tjetër, apo sa do i lartë dhe i afër tjetë i këllam e zaqë. Profeti Alehi Salatu Veselam shumë shpesh e përmendër ditën e gjykimit, pra ditën e kiametit, sa që dhe njerët ishin kurios, ishin kureshtarë për të ditur se kur do të bëhë këtë ditë, dhe se kur do të ndodhë dhe jo. Por Allah, por Profeti Alehi Salatu Veselam i të regon të atyre, Ja bëtë të ditër pra që kohën se ku të ndohë dita kiametit nuk e dinë vetëm se Allahu Azza wa Jalla. Allahu Subhanahu wa Ta'ala thëtë në Kur'an i Fisnik Jes'elunaka ani sa'a i janë në sa'a Kull ilmuha inda Rabbi la ju gjelliha i waktiha i la Në surat Araf në jetën 187 Allahu Azza wa Jalla thëtë të pysë të jo Muhammed rrëth kiametit se kur të ndohë dhe thuaj Ata e ti vetëm Zotë jytë, dhe kohën e ti nuk mund të zbuloj e së kush veçti. Gjithashtu, Allah Azza wa Jalla thot në Kur'an i Kerim, surën Ahzab, Jes elu ke nasu ani sa'a, kull inna ma ilmu inda Allah, wa ma ju drike le ane sa'a të kun kariba. Njerëzit pëjësën ty rrëth kiametit, e ti thuaj atyre, për atë di vetëm Allah, pra rrëth kiametit, se kur të bëtë di vetëm Allah Azza wa Jalla. E ku mund të adishti, ndoshta kiameti është afër. Gjitha që Gjibrili a.s. Kur e pyet i profetin a.s. në hadithën pra që përmendëm, se kur të dhe bëhet kiameti, profeti a.s. i përgjithë dhe mel mesku lë anha bi a'lema min nisa'i. A i që pyet nuk di më shumë sa pyetësi, pra të gjithë të dy, ne, ti o rungja Gjibril o Gjibril, nuk di më rëth kiametit. Pra, dituria kiametit i këthet vetëm Allah subhanahu. Tërgohet një hadith tjetër, i cili transmitohet të kumusnedi imam Ahmedit, nga Abdullah ibn Mas'udi, i cili thot se profeti a.s. një dit po tërgon të rrëth natës e Isras të Mi'rajit. Në natën Isras, thot profeti a.s. u takove unë në Musajn, me Isajn dhe me Ibrahimin a.s. Zoti qoftë i knaqë për tyra dhe Zoti i shofë salametet dhe me bereqetet e tyra. Dhe filluan duke kujtuar kiametin dhe kohën në cilët të bërë. Dhe të gjithë filluan të drejtoheshin rreth Ibrahimit. Dhe se kohën se kur të bëjë kiametin e di vetëm se Ibrahimi. Nga të gjithë ne që ishëm të pranë. Por Ibrahimi a.s. e refuzojnë një shkatë tjilë. Dhe e mohojnë dhe tha që unë nuk di rrësa. A e ta e di vetëse Allah. Atëherë njerëzit, apo këto profetën dhe ruarë, ju dretuan Musaj, dhe tham, Musaj e din konë se ku të të bëtë kiametit. Por dhe Musaj një konë sishtë e mohoj t'i shkatë dhe tha, dhe unë nuk di pra rësaj se ku të bëtë kiametit. Por se atë e din, Allah ma zogjet. Ndoshta ju dretuan i tek Isaj, se ndoshta i e din se ku bëtë kiametit. Isaj a.s. i tha gjithashtu, dhe unë gjithashtu nuk e di se ku të bëtë kiametit. Por, Ata e di vetëm se Allah dhe ndër të tjera, nga ajo që më ka shpallur Allah, nga ajo që di unë për Allah të Azza wa Jalla është se Dejjali është duke dalë. Dhe kur ai të më shohë mua me dy shkopi në duar, në duart e mia, ai do të shkrije si shkrije pluni dhe më pas ato do të shkatërrojë Allah të Azza wa Jalla. Hadithin transmeton Imam Ahmedi me sened të saktë, si që sakson ata Imam Dhahabi dhe tjerë. Imami Ibn Qayyim i thot, disa njerës të cilët pretendojnë se janë dietarë në kohën e sotme, pretendojnë dhe thonë se profeti a.s. e ditë se kur do të bëhe kiameti.
Kur ati ju tha që profeti alayhi salatu wasalam nuk e dinte se kur do të bëhet kiameti, duke ju argumentuar me hadithin e lartë përmendur, pra hadithin e Xhibrilit, i cili thotë bel mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il, ai që është pyetur nuk di më shumë se sa pyetsi. Pra, as Xhibrili dhe as profeti Muhammed alayhi salam nuk e dinë se kur do të bëhet kiameti. Thotë, vazhdon pra Ibn Qayyim dhe thotë, ky person i cili pretendon se dinte se profeti dinte të fshehte pra dinte se kur do të bëhet kiameti, tha, kuptimi i këtij hadithi është që vetëm unë dhe Xhibrili, pra vetëm profeti dhe Xhibrili alayhi salam e dinë të vërtetë. Pra ato të dy e dinë. Ibn Qayyim vazhdon të thotë, kjo është një ignorancë e vërtetë. Sepse profeti alayhi salatu wasalam nuk e dinte se kush ishte pyetësi. Dhe kjo tregon fare qartë në hadith, në disa rivajete të tjera, ku profeti alayhi salatu wasalam thotë: "Walladhi nafsi bi yadihi ma ja'ani fi suratin illa 'araftuhu ghayra hadhihi sura." Pasha ato të cilën në dorën ti është shpirti im, thotë profeti alayhi salatu wasalam, beton mbi Allahun, nuk më ka ardhur Xhibrili në ndonjë pamje, në ndonjë. Pra, në pamjen të kujt thot, vetëm se unë kam njohur atë, vetëm se kësa rrave, që ka marrë, që kështë marrë të pamjen. Nuk e njohur për që ishte Xhibrili alayhis salam. Pra, pasi profeti alayhis salam nuk e dinte se kush ishte pyetësi. Dhe për atë që ka pyeti, pra nuk dinte dhe kiametin. Sepse si mund ta dinte Xhibrili, si mund ta dinte profeti alayhis salam, që pyetësi ishte Xhibrili, dhe më pas, të shpjegohet hadithi, pra që nuk e dinte vetëm se Xhibrili dhe profeti alayhis salam. Profeti alayhis salam nuk e dinte se kush ishte pyetësi. Pra si mund të kuptohet dhe të komentohet ky hadith që u vetë mund dhe ti o Xhibrili e di se kur do bëhet kiameti? Gjithashtu disa dietarë apo dhe autorë librash janë munduar që të bëjnë një llogari të përafërt rreth kohës se kur do të bëhet kiameti. Dikum shpër të kërë argumentohet me një hadith që transmetohet ke Imam Tabarani fil Muajem el Kebir. Imam Tabarani ka tre libra që kam bledhur koleksion e hadithës profetik, pra tre koleksionet të mëdha. Njëri pari që quat i madhi, koleksion i pari i madhi hadithëve, i dyti quat i mesmi dhe tret i vogli. Në koleksionin e madhi hadithëve, Imam Tabarani transmeton një hadith i cili thotë Ad-Dahaki ibn Zanin al-Juhni, një përshokët profetit alayhi salatu wasalam, thotë: "Pash në ëndër, sikur profeti alayhi salatu wasalam kishte hyrë në mimber e di që kishte 7 shkallë. Dhe ai ndodhi në shkallën e fundit të mimberit. Pasi e pash të ëndër, shkoi për t'ia treguar profetit alayhi salatu wasalam dhe i thash që të pash në ëndër në 7 shkallë të mimberit dhe t'ishe në shkallën e fundit." Profeti alayhi salatu wasalam, kur dëgjoi një ëndër të tij, tha: "Komenti i kësaj ëndre është kështu, si më poshtë. Dynjaja është 7000 vjet dhe unë ndodhem në 7 në vjeçarin e 7, pra në vjeçarin e fundit." Ka një transmetim tjetër, përsëri tek Ibn Abbasi, ke Imam Tabariu, një prej dietarëve të vjetër, tek historia që ka mbledhur ai, thotë Ibn Abbas i thot, e dunja se ba ato alaf sene, dunjaja jeta në këtë botë është 7000 vjetë. Si pas logaritjeve që kam bërë të djetarë, i bije që, përderse dunjaja është 7000 vjetë, jeta në këtë botë 7000 vjetë, dhe se profeti alayhi salatu wasalam, tjetë një vjeqarën e fundit, pra në vjeqarën e fundit 7, në kuptohet të gjithë shenjat e kiametit, nën kuptohet të gjithë shenjat e mëdhave, dalja e Dejjalit, e Isait alayhis salam, e lindjes së diellit nga perëndimi, të ndodhen në mbiqeçarën ku është dërguar profeti alayhis salam. Por për ironinë e fatit, profeti alayhis salam ka ndruar jetë dhe ka kaluar 1000 vjet. Dhe ne jemi pothuajse në ka kaluar në 400 vjeçarin pas kalimit e një vjeçari. Pra, ka kaluar 400 vjet nga përfundimi
një vjeçare të cilë ka ndodhë, ka qenë, ose ka jetuar profeti Alejhi Salatu Wassalam, dhe aktualisht nuk i kemi parë asnjë nga ato shenjë që dalin. Kjo tregon dhe njëherë që të gjitha rivajetet që transmetohen që jetën në të botë 7000 vjeçare dhe tregojnë gjithashtu pra që do marrë fund, pra që të paafrohet kiameti, pra që është një vjeçare e 7, janë gjitha të pasakta dhe në një kohë, në një kohësisht pra, i përgjigjështon dhe aktualitetit. Imam al-Qayyim në një përgjigjeve të tij thotë rreth këtij hadithi. Kjo gjë nuk është e vërtetë, sepse fillimi i hadithit nuk është i saktë. Dhe po të ishte saktë gjithashtu, këtë gjë e përgjigjështon dhe aktualitetit. Pse? Dhe përgjigjështon të gjithë dhe hadithe dhe argumente të tjera që vijnë rreth çështjes së kiametit. Sepse tregohet që sa herë që është pyetur profeti Alejhi Salam dhe sa herë përmendën kiametin dhe rreth kohës saj, qoftë në Kur'an, qoftë në hadith, tregohet fare mirë pra që diturinë e kiametit nuk e di vetëm se Allahu Azza wa Jalla. Dhe vazhdon të thotë Ibn Qayyim, edhe sikur të ishte hadith i sakt, sikur të ishte ky hadith i sakt, kjo gjë tregon pra që çdo kush për nesh e din se kur është kiameti, se kur do të bëhet kiameti. Po këtë gjë të nuk e di vetëm se Allahu Azza wa Jalla, në bazë argumentave të shumta të përmendura në Kur'an dhe në hadith. Imam Qurtubiu, një prej dietarëve të vjetër gjithashtu, thotë çdo gjë që ka lajmëruar profeti Alayhi Salatu Wassalam rreth fitnave që tregojnë që po afrohet fundi i botës dhe gjithashtu rreth shenjave apo edhe fundit dhe kur do të bëhet kiameti, ka nevojë për argumentim të saktë. Sepse askush prej nesh nuk e din se kur do të bëhet kiameti. Se në cilin vit të bëhet dhe gjithashtu dhe në cilin muaj të bëhet. Ajo që dim në thot Imam Qurtubiu është që kiameti të bëhet në ditën e premte. Kiameti të bëhet në ditën e premte në orën e fundit të ditës e premte. Pra ku i bie në orën e fundit? Orën e fundit të ditës premte i bie në bas namazit e ikindis dherë afrë të afrë namazit të akshamit. Dherë afrë namazit të akshamit. Thot, dhe vazhdo dhe thot Imam Qurtubiu, sepse fillimisht Allahu Azza wa Jalla e ka krijuar Ademin në ditën e premte në kohën e fundit të namazit të ikindis, pra mbas namazit të ikindis, dhe po ashtu bota apo njerëzit do të thonë në ditën e premte në kohën e fundit të namazit të ikindis, pra afër akşamit. Por se çfarë premte është ajo, çfarë muaji përket apo çfarë viti, të gjë nuk e di vetëm se Allahu te baraka ve teala. Diçka tjetër më rëndësi që ja vlen përmendet është që përderisa të shëtë nuk e di vetëm se Allahu te baraka ve teala. Vetëm çfarë mund t'i ketë treguar të një prej profetëve të tij, diçka të vogël. Jo të gjithë shëtë, sepse e fsheta absolute i takon Allahu te azza wa jalla. Atëherë tu bie poshtë pretendimi i shumë njerëzve që ata ditën se çfarë do të ndodhë në ditët që vijnë pas pra ditë të fshehtës. Pra, bie poshtë në vendimi shumë mashtruesve, bie poshtë në vendimi shumë fallxhorëve, që për fat keq njerëzit janë sprovuar me to. Njerëzit janë sprovuar duke shkuar tek ta njerëz për të parë apo nga kurioziteti i tyre për të ditur se çfarë do të bëhet me ata në ditën që vijnë pas. Lind pyetja. Dikush për tyre, para se t'i shkosh, t'le imram. Dhe të thotë, ti je filani, nga të filani anë. Dhe të tërgonë disa hosire, rrëstheje dhe rrëstheje, qëfar dhe shgjëra tjera që bëhet, ose që ka ndodhëm e jetë në tëmë. Si shpegohatë? Në këtë pi ka të më shumë njërës. Sepse ato i kam varë shpresat e tyre, duke besuar mashtruesve të cilët i zhvasin aparat dhe kanë kthyer këtë mbështetje, kanë kthyer në mjetin e tyre. Si shpjegohet që ata mund të tregojnë disa gjëra të shkëlqyera? Tregohet në shumë hadithe profetike që xhindët hypin njëri pas tjetrit deri në skajt e qiellit të dunjas, që mbas vjen qielli
tjetër. Dhe i vën veshit shpallës apo fjalës që tregojnë me lajkat njëri me tjetrin. Allahu Azza wa Jalla kur shpall në një fshehtësi apo kur kush do të përcaktoj diçka, mund t'ja tregoj këtë gjë disa prej melekëve se çfarë do të ndodhë ditën e mëkatit. Dhe melekët që janë në qiellin e 7 lajmërojnë melekët që janë në qiellin e 6, pra një kat më poshtë. Dhe kështu e më radhë dhe sa vije afër qiellit të dynjas, një qiell pra para qiellit të dynjas. Dhe këto gjithë të cilët kanë hypur sicili njëri mbi tjetrin, qëndrojnë që qëndrojnë në skajet të qiellit të dynjas, dhe në veshin për të dëgjuar diçka prej përcaktimit të Allahut Azza wa Jalla që do të ndodhë në ditën që vjen më pas. Por Allah Azza wa Jalla ka bërë që pra që pas lindjes profetit Alayhis salam, që pas dërgimit profetit Alayhis salam, si i dërguar, të mos e lejoj që këto lajme të kalojnë me lehtësi gjendjet njëri pas tjetër derisa të arrijnë tek fallxhori. Pra Allah Azza wa Jalla i gjuan ata, i gjuan me tyre, i gjuan me hyje. Por ndonjëherë do që lajmi të kaloj me shpejtësi nga i pari njëri pas tjetrit, para se të goditen, para se të pengohen nga Allahu te barekatu teala. Dhe në këtë mënyrë shkojnë deri tek fallxhori. Fallxhori realisht tregon se gjëja është vërtetë. Dhe kjo është me lejen Allahu të barë këtë arë. Në të regonë njësa gjërat vërteta, duke futur dhe shumë shumë gënjështra në anë e ti. Në këtë mënyrë, një person i cili shkon të falxhori, dhe i cili dhe imërohet se do të ndodhë kështu, apo realisht i ndodhin, apo të regonë njësa të vërteta që të ndodhin, së provohet. Sepse vërteta, do mund të të regonë njësa të vërteta, dhe kjo është me lejen Allahu të barë këtë arë. Dhe kjo është atë që një ka përsatuar Allah Azza wa Jalla që të ndodhë. Dhe si ndodhë kjo? Ndodhë sepse gjindët që lidhen me fallxhorin i tregojnë fallxhorit disa të vërteta që të ndodhë. Kjo pra kështu shpjegohet pse disa prej fallxhorëve mund të tregojnë disa të vërteta. Por se duhet dimë mirë që të vërtetën absolute nuk e dimë vetëm se Allahu te bareke ve teala. Kjo është diçka nga fshehtësia. Por të fshetën absolute, si që thamë, prapë nuk e di vetëm se Allahu te bareke ve teala. Ose dikush tjetër, mund të shkojë këtë një person i cili merret gjoja si shkruan pseudo hoxhallar. Ato hoxhallar që shërojnë njerëz në xhinj. Kur shkojnë tek ato hoxhallar, thonë që ti quhesh kështu, kështu, kështu. Dhe ja tregon emrin e parë se shkosh. Të tregon emrin si sa fëmijë ke, sa ja i ke prindë gjallë apo jo, a je i martuar ose si i vjen burrë të tjerë të tjerë rrashë mos i janë. Njeriu që dëgjon fillimisht ai i cili nuk ka besim plot tek Allahu te barekatu, që nuk ka ide ose nuk ka njohit e posaçme nga feja islame, sprovohet dhe thot ky me të vërtetë që ka shumë i fuqishëm, shumë i fortë, o xhiforcë i fortë, si ju mund të thonë. Mi jetë të gjitha. Por nuk e din ky njeri që se cili për nesh, si që ka me lajke të i shkruajnë punët e mirë, apo edhe punët e jo të mirë, ka dhe një gjindë i cili e shëqëron gjithmonë, ja gjithë jetës ti. Dhe falxhori, apo magjistari i cili të merët me magji, ose si që quat që, si që pretendohet që shëron në njerëzit, që bën mirë, gjindët e ti lidhën me gjindët e çdo personi që kërkon që të shkoj të kaji. Dhe lajmërojnë gjindët e të smurit gjoja, e lajmërojnë gjindët e ti personi që mërë falxhorit, që mërë të shërimi. Dhe para se të vijë një person të falxhorit, i të regon kë, se ti ke emri kështu, apo kështu, apo kështu, e të regon shumë, pra shumë mësi tjera. Në këtë mënyrë, bëhet zbulim disa një hurive që mund të ketë rrëth pilanë në kofistevut. Dhe në këtë pikë, pra, si që thamë, sprovohen shumë shumë njerëz. Lusë Allah të barë të ala që t'ja bëj njerëzë të kuptush me fene t'yre, që mos provoha, mos i varen shpresat, vetëm se këtë ka Allah të barë të ala dhe t'i dërgoj mendimet se shumë e shumë për këtyre pse o do në dolarën shërojnë. Sepse vërtet këto më tepër të dëmtojnë dhe realisht dëmtojnë dhe nuk shërojnë.
Atëherë kthehemi tek tema. Ndollia e kiametit është afër. Profeti alayhi salatu wasalam thot: "Bu'ithtu ana wa sa'a ka hatayn." Yushiru bi isba'i fa yamudduhuma. U dërgova unë dhe kiameti si të dy gishta. Dhe drejtoi profeti alayhi salatu wasalam të dy gishtat e tij dhe i shtriu. Pra shumë afër. Si që janë afër të dy gishta, ashtu jam afër unë me gjithë. Unë dhe kiameti. Tërgohë qithashtu se Abdullah ibn Umeri po thoshte, ishim një ditë ullur të profetja a.s. pas namazit e ikindis, dhe profetit bashkë me këtë gjende, dhe djeli gjende si për malit po a i kaan, që është mal afër Mekës. Profeti alayhi salatu wasalam tha: "Ma a'malukum fi a'mali man madha illa kaman baqiya min an-nahari fi ma madha minhu." Koha që kam vetur ju në krahasim, pra popullit që jemi, pra jemi tim, pra thot profeti alayhi salatu wasalam, krahasim me popullit që ka qenë para jush, është ai sa ka kaluar në kjo ditë në krahasim atë që ka vetur asaj. Pra shumisa e kohës, se që dhjetë që prakoha, ose dita, mëron me akshamin. Në basi këndije, afra akshamin. Pra ka dhjetë një kohë shumë e shkurëtër, pra si që ka kaluar një kohë shumë e gjatë, nga sabahu dhe e për e këndi, dhe ka mbetë vetë së pak, a shumë kanë kaluar një kohë shumë e gjatë që nga fillimi krimit, dhe e në afrë kiametit. Pra sa pak, se ka mbetë pra, nga këndije dhe e për akshamin. Imami më këthiri, tek libri ti rrëth, fitnëve, rrëth, shenja dhe kiametit thot, ky hadith të rgon se koha që të bëtë kiametit shumë afër, por se sa ka mbetur realisht, atë nuk e di vetëm se Allahu te barekuta. Frutet që sjell besimin në ditën e gjykimit. Besimi në ditën e gjykimit e bën njeriu që të mendojë që çdo gjë që vepron, ai do të vijë një ditë në të cilën do të vendosen punët e tij në peshorën e drejtësisë. A i duke mënduar këtë gjë, logarit, çdo veprim dhe çdo lëvizje që kryen. Gjithashtu besimi në ditën e gjykimit përmirëson sjelljen dhe punët e tij, duke mënduar që çdo vepër të tij, duke mënduar dhe duke pasur qëllim që me çdo vepër të tij të afrohet me Allah të barë e fara, të fitoj knesinë Allah subhanahu wa ta'ala dhe njëkohësisht i largohet punëve që meriton zemrimin dhe dënimin Allah subhanahu wa ta'ala. Besimin e ditën e gjykimit gjithashtu të shton besimin tek drejtësia e Allahut të barëkut tuaj. Sepse kjo botë do të kalojë shpejt. Sepse kjo botë nuk është e përhershme. Dhe gjithashtu do vinë më një herë pas një kohe të caktuar, pra do vinë dita e gjykimit në të cilën çdo person do të marrë atë që meriton. Do të marrë atë që ka vepruar dhe do vinë dita ku do të vendoset drejtësia në vend që duhet. Allahu të barë më ta'ala thotë në surën Kahf: "Wajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada." Atë ditë çdo njeri do të gjej atë që ka vepruar. Atë ditë çdo njeri do të gjej atë që ka vepruar. Dhe askujt nuk i bëhet pa drejtësi. Këto ishin disa dhëna rreth ditës së gjykimit. Disa argumenta që tregojnë që dita e gjykimit është afër, disa argumenta që vërtetojnë ekzistencën e ditës së gjykimit. Inshallah në mësimet e mëtejshme do të vinë më një herë në shenja të cilat lajmërojnë rreth ditës së gjykimit, duke marrë në mënyrë të shtjelluar fillim me shenja të vogla dhe më pas shenja të vogla. Allahu subhanahu wa taala, ne shpërblyem të jemi. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.